Edhe Gucci-t. O, o mos përmush baj sa dush. Po keme nga mene. Ngjo mu, këte muhabet, ngjo do të them diçka. Jo, unë i di krejt. A do të them realitetin, këte muhabet. Realitetin unë i di. Ngjo mu, këte muhabet e ka baca im dorë, sepse unë nuk kam bërë denoncim se mu shteti më ka gjetë pa ndjenja. Kush është baca? Baca është babi im. Ha, babi. Dhe ai është kush vendose, kupton? Për çdo gjë. Tani, Po ai nuk vendos ai o shoku sepse ti ke qenë atë. Unë po mi më vendos se çfarë do bëj me. Po e vendos shteti një se tani ka dalë në televizor ai nuk e bën as dot ti, e kupton? Tani. E para është ti me qenë burr nuk ju merr lek njerëzve se lek kanë me t'u maru. Një. Qa lek, shumë kam lek, mër më si, nuk po vuj për lek. S'ke më bo, s'ka ma sun një më bo, s'ka kërkush të më bo. S'ka më bo, kam lek. Jo më bo, se s'kena më, orë ti nuk është lek 10.000, 20.000 dollar, a kupton, as nuk janë lek atë, lek atë janë, atë janë lek marrin për dy ditë. Ja unë kam lënë tash. A di ti që unë kur kthehem Tiranë kam shtëpinë edhe hap dhe lokalin direkt poshtë derës shtëpisë time. Po normal se sepse është Semi i Dubait në këtë gjendje. Do Semi më ka bo babi me kom plakun e kom pas babi biznesmen me elektricist. Mirë në rregull është. Tani, në gjë tani. Semi i Dubait nuk ja ma bytha me shku me nxjerr Asaronin në Zvicër jo se ka frikë Interpoli mos i bën prit atje se e ka dhe në Kosovë në Shqipni dhe në Amerikë. Tani po të tregoj dje është thirrë ambasada shqiptare nga Amerika. Edhe janë marrë ca verifikime edhe që të tuja. Tani unë i di krejt edhe kështu që unë s'kam folë se s'më ka interesu. Unë jo di të them që vetëm Aroni për momentin, Ti me qenë burrë shkon e ja, ja tërhesh Aronin drejt se ti o vrejtë o falë o shumë. Vlla, ka pas firmë elektrik plaku im përse thash elektricist elektrike më bo, më freni më bo, më freni më bo, se s'kena pas gjë ma shpirti as më s'kena. Pallatesh, më ngjoni këtu. O bish, mos u rrej me lek sepse ka me të arrestu Interpoli shqiptar ty. Lek të Semit, a di si më duken mua vlla. Po unë kam marrë vesh se ke marrë për arët të mo. Pasha familje, unë nuk jam të tre, se ti unë, ti kur s'më kera në qafë, as të bi në qafë. Po unë jam të thënë që kam gjuhë, se unë... A di ti që Semi është fut vetë me gojën e vetë, live im ka thonë, unë s'kam gjë fare, s'ka shans, s'ke pa. Po normal se s'ka gjë, ha, bi, sepse e di se është u arrestu tani, se është thirrë edhe... Po mirë, rregull, do të tregoj diçka unë? Ata janë grupazh kriminal, që janë kapur. Tani edhe herë, bi, se nuk duhet ta mbyll. Çdo njeri që ka shkrujt edhe i mesazh, edhe mesazhet janë nga telefoni i Semit. Lek që i ka marrë Fajri. Lek që a di kush është shefi i Interpolit shqiptar, ha? Është kushëri jemi, është kushëri i parë, o ti. Edhe unë kam, po e di ti, e di kush është, me mbiemër Ceko nga Mirdita. Edhe e ka dhe çështjen tonë, se unë e di tani. Edhe çdo mesazh që janë dërgu edhe lek që i ka marrë Fajri, I ka marrë qato 15.000 euro për një heri edhe ca lek ma tepër 23.000, fis spiunësh, fis spiunësh je ti se unë qi motrën vjet shkel me kam, po të foskarin, po thuj sa dush ti me komente, edhe krejt mesazhet që i keni ba njani me tjetrit edhe lek që t'janë dhanë ty në Zvicër me të shu atje me të majt ke shoku ati, kanë me dal pasha familje, për mu bashkë pash ceku, po e din ti Lisa me rrema, e di, e kam kushërin të parë. Se kam çunin, do të dëgjoj pak, kam çunin është Jo për mua, kanë me të shumë burg ty, kanë me ta jo, futur për mua. Jo, të betohem për çunin. Jo. Betohem për çunin. Jo për që unë, jam do ta them kështu për. Jo pak, unë të betohem për çunin që kurrë në jetë time nuk blihem as nuk shitem, dëgjo pak. Jo, le, po unë e njoh më por edhe Sylën më bish, po tani do më thënë. Do pra mund të them diçka. Po e njoh dhe Sylën ti, unë e kam njoh para ti e para çon. Po vlla kam punë tjera me Sylën. Ajo është edhe garip. Ajo është edhe garip, pra rraf me policinë atje, atje për flamurin shqiptar Maqedonia është djalë i mirë ai. Po vlla, unë po them kam punë tjera pra me Sylën. Syla ka gjëra tjera. Sylës i dhe më që ka bo. Se nuk jam të bërë rrofsh me gume. Shefi i Interpolit shqiptar që ka dhe çështjen tonë ti, është kushreni jem i tretë. E kupton? Është me mbiemër Ceku. Po, po shesh shesh ti po, do shofish më më. Po kam unë gjithë Interpolit. Tani, jo se ke ti, nuk e ke nënë e motër. Edhe i herë. I ke thuja ti kush është i një pipero thy. Po ça u një pipera unë e di dhe kush ta ka çështjen ty edhe ça shkruajnë letër. Po i ke pyetur ça njerëz shkam thy. Tani janë si, unë unë nuk ju vë faj mirë ja u bën ju orë vishe të rreshni çështjet kështu. Për mu bëj ça dush, unë po të paralajmëroj se do shkosh ti në burg. Pastaj unë me qenë si ti burr, shkoja tërheq Aronit, i them o vëlla, o, vre, o do të vras, o do më rrush lesht, o kapesh me ta. Edhe kapesh me ta, me këta që e kanë shtejën shoku, e këta që e kanë marrë pare, unë me qenë si ti nuk ja le. E kupton venin. Unë ty Reseja ta shi motrën, unë ta shi gjyshin, unë ta shi fisin, unë ta shkërdhej lagjen, unë t'i shkërdhej dikmit, unë t'i shkërdhej këtë kesh mrena kër. Unë t'i shkërdhej me të vërtet. Ti e di që të vike hoteli, unë ti nuk det do të jashta. Unë jam tek pull në Amerikë, ju jeni 100 veta të fol, edhe mram keni fol në WhatsApp. Ju kujtoni se dini. Tani, për i javë dit, kam me të shu fjalë dy ditë, ditë në e prene, kanë me dalë edhe gjana tuja, edhe kë ka shkrujt Semi. Po ti sheshe shoku se rresh me 5000 euro figur. Po s'ka shoncë, o vlla. Po nuk rrehet me 5000 franga burri, o xhia. E, a e di ti që s'ka shoncë, Unë 5000 kam, a do me t'i dhënë tyre. Në hënë e motë. Shëtët funit kam atë ati fal. Rëp. Me shish. Po të kam dhe unë. Po në e, po nuk jam i pasur në shoku. Unë nuk ma kari për para. Unë jam mësu, unë jam ushtarak, flem rrugë, fle jashtë, unë së rruj karin, si me lek, si pa lek. A kupton, unë jam të thanë mënyrën njerëzore Po, ç'është. a ta bëj pyetje për çfarë jam shit, pra, më thuj. Sepse ti o shoku ke tërheq Semit ka gënjy ty me pare edhe që ti marrësh vetëm çështjen e Ronit mos i zosh emrin atij në atë çështje sepse është edhe ai. E kjo është e vërtetë. Tani gjë mund ta them unë. Kur? Tani a të them edhe kur i ke bë telefon atij të Interpolit shqiptar, e do datën. Po s'ka datë më po, përse. Ja, po e ka datën, ja ta them. Po nuk ka datë o vlla, mos ja fut kot o Messi. Nuk je tu ngju, ke blloku mikrofonin. E ke blloku mikrofonin o Messi. Jo vllai, nuk ngjohesh. Nuk ngjoh. A e ngjoni o çuna apo se ngjoj vetëm unë që? Prit. Nuk ngjoj o Mësi. Jo, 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 jo. Gjom se më iku zoni e çuna. Brava tani iku ai. Të vetëm. Okej, tani gjom, tani gjom shumë mirë. Par dje ke telefonu ti o Gjak Ftofti. Rëp. Po po ti rëp. Kë kam telefonu? E di shumë mirë ka ke telefonu par dje ti. Edhe. Po ti të shesh me veten në shoku, se mu si të mbaj gjo. Do hash, do hash sapunin ti për tjertë. Edhe, po, po, rëp, te motën edhe lek që i ke marrë atje ke zyra, unë o, o gjak ftohtë. A e di ti që unë e kam dorë, po më desh kari mu hynë Shqipëri Jo më shishin, rëp, s'ke në dorë, hiç, rëp, te motën. Gjo për ta them unë, unë e kam dorë, po më doj kari mu hynë Sami në Tiron, po më doj kari mu syne i në aeroport. Një Sami ti, po shko, po, okej, unë ika se tani që nge bo dhe gangster, mos i thirr më ata të Interpolit, a kupton si ke thirr par dje. Edhe ata janë kushret e mi që t'janë hap. Në mu tani, se maje, maje lojën taman o shoku, o merri lek Semit, e myllja o tanë paktën edhe Aronit edhe tjerëve, ose mos rrite e majt mirë knej edhe të hanë në anën tjetër, se do hash tjerë, keni me harë të tanë, maje men. Se ti kujton se është shteti budall, ore figur, pi cingare ti, të duket shteti budall, nuk të duket. Ore mund të rresh ta kalamaj ti, unë e di edhe kur ke telefonu. Unë kash kam, ika, mirë u pafshim, respekt për ty, s'kam asgjë. Edhe kalosh mirë. Ti do marrish edhe Semin, edhe tjetrin, po po, o Granit, po sheh familjen mër. Po i kam kushëri mër. Po sheh familjen mër. Shefin e Interpolit shqiptar është kushëri jem. Par dje ju ka telefonu ky. I ka marrë edhe lek Semit edhe si ju ka voja ke by, tha çuna. Ju nuk e dini se që ashtu u pregadit që t'javë. E do shifni ju filma. Film sa dush. Kur mbaron filmi ka thënë Semi. Filmi mbaron në sem të prenën tjetër në darkë. E? E di ma ti, e di ma. E di o Emanuel. Filmi mbaron të prenën në darkë, javën tjetër, mbaron filmi. E? E krejt mesazheve të gjitha, bisedave, telefonatave, për gjuhë. Ato na marrin. Marrin ditën e prene tjetër. E po rreni Mojsia, Mojsia s'ka rrene ja, çdo gjë që thot det. E po rreni shifni ju. Ditën e prene në darkë, në mbaron filmi o Semi Dubajt. Atë filmin që ke thënë ti, se unë s'kam thënë. E, Sem Lepri. Se e dini ju që ka vizat ke bytha. Po nuk dini ka me majtë mo tani. E kupton. E, do shifni ju se si rren njerëzit si shkruajnë mesazhe këta, këta e o çuna, këta i japin edhe lek e marrin lek e janë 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 barbona atë zia, a kupton? Janë barbona o shoku. Edhe shkojnë e marrin pare çuna. E rren unë e di edhe sylen si e muhabeti i syles, a kupton? Po ti gjarp ftofti. Ti rren na një, po syla më ka shkrujt mu, e di ai. Edhe. A thënë s'kam punë me ty o shoku, i kam thënë s'ka gjë.